Sheshi para Gjimnazit ose Kuka Shkodër u kthye në skenën e ceremonisë festive kushtuar diplomimit të 189 maturantëve të këtij gjimnazi. Përveç nxënësve dhe mësuesve, ishin të pranishëm edhe prindër si dhe qytetarë të lagjes. Gjatë kësaj ceremonie, ju bëjë honë arritjeve të nxënësve, disa prej tyre edhe ekselent, fitues në olimpiada dhe aktivitete rajonale dhe kombëtare. Nga Gjimnazi ose Kuka diplomon 189 maturant. Nga këto 189 maturant, tre nxënësi janë për fondin e ekselencës. Janë me 10-0-0 e mbyllin rrugtimin e tyre 3 vjeçar dhe dua t'i veçoj me emra. Është Azra Xhabjako, është Edona Delaj dhe Esti Perani. Tre yje të vërtet të Gjimnazit ose Kuka. Por këto nuk janë veta. Së bashku me këto janë dhe 18 nxënës të tjerë që për pikë të vogla nuk e kanë arrit 10-0-0, por janë pjesë e fundit të ekselencës. Ne i mbyllim me shumë suksese, mbyllim me fitues të olimpiadave, me fitues të projekteve në fushën e IT që kanë nxënë vendet e para, me fitues në tek sistemi dy gjuhës, ku 82% kanë arrit të marrin Delfin. Jo vetëm maturantët, por edhe nxënësit e viteve të tjera kanë shënuar rezultate domethënëse. Me kalueshmëri 100%. Me kalueshmëri kjo matur ka arrit 100% dhe me cetare në të gjitha lëndë ka dalë me 8.4. Maturantët e këtij gjimnazi, me rreth 580 student, e mbyllën ceremoninë e diplomimit me hedhjen simbolike të kapeleve. Shumë suksese!